Mëngjesi ditës së nesërme nis me rubrikën Mod. Përmes materialit të përgatitur nga Adea Grezda, ju sillim punën e dizenjatorës Eriona Ajeti, e cila të gjitha i bën e vetme, nga marrja e masës e deri tek çepja e një fustani. Se çfarë koleksione po sjell dizenjatori Ajeti, e kuptoni përmes storjes. I ftuari pari mëngjesit është Shkëlzen Domi nga Federata e Tenisit të Kosovës dhe flasim rreth dy turnireve të tenisit që do të ndodhin në vendin ton. Rëfimet tona të bukura vazhdojnë me gazetarin Ardian Gajeri, që na dërgon në kanionin e bukur të Junikot. Përmes rëfimit të tij do të kuptojmë më shumë për bukuritë e fshehura të kësaj pjese të vendit. Për këto dhe shumë materiale tjera, shihemi nesër.